Lidhemi drejt për drejt tani me spitalin ushtarak. Në fakt ka një tubim nga ana e bluzave të bardha, i njoftuar që ditën e djeshme, se sot në orën 9 deri në 10, të mbështetur nga sindikata e punojësve të shërbimit shëndetësor, personeli i spitalit ushtarak, pjesë e sindikatës, organizon tubimin në sheshin qendror të këtij spitali. Erion Skëndaj ndodhet aty, do të na përcjellë informacionet. Erion, përshëndetje. Nisita, përshëndetje. Në fakt, ky tubim që ka startuar sot, duket se do të vijojë çdo ditë. Pra, mjekët do të lajmërojnë pak minuta më vonë, kur ne do t'i afrojmë mikrofonin, që ka nisur një protestë që do të vijojë çdo ditë nga ora 9 deri në orën 10, ku dënojnë mënyrën dhe sjelljen e organeve ligjzbatuese ndaj bluzave të bardha. Sipas mjekëve, arrestimet e fundit, por që nuk janë të vetme, pra ka ndodhur arrestime edhe të mëhershme, janë të dënueshme për nga mënyra se si ato po aplikohen, pasi gjithnjë sipas mjekëve, mjekët e arrestuar apo raste të mëhershme kanë qenë të pafaktuara, pra të pafolur ende gjykata me formë të prerë, është bërë arrestimi mjekëve dhe madje mjekët në këtë mënyrë, pra me arrestim dhe me prangë në duar, janë trajtuar njësoj si kriminelët me rrezikshmëri të lartë. Ndaj dhe mjekët këtu kërkojnë që policia, organet ligjzbatuese, madje të reflektohet edhe në kod, të mos trajtohen si kriminel. Pa u faktuar, pra një krim të mos prangosen, sepse këtë e kanë thënë dhe më herët, edhe në protestat të më hershme, sindikata e punojësve të shëndetësisë, në këtë mënyrë thellohet hendeku midis mjekëve dhe pacientëve dhe shtohen dhe amplifikohen konfliktet më pas. Erion, janë të gjithë mjekët në protestë, sepse ne shohim që ka një numër të konsiderueshëm të bluzave të bardha. Janë bashkuar të gjithë protestës? Atëherë, këtu janë të gjithë mjekët që nuk e pengojnë shërbimin shëndetësor. Shërbimi që ofrohet në spital nuk po pengohet nga kjo protestë. Dhe puna vazhdon dhe mjekët kanë treguar të kujdesshëm që të mos ketë pra mbyllje të shërbimit siç është shërbimi jetik i urgjencës së traumës, ku të paktën në një ditë normale vin mbi 100 urgjenca, sepse është një nga spitalet, mos themi i vetmi në Shqipëri, që trajton traumat dhe politraumat. Pra është një spital unik dhe mjekët këtu kanë dalë vetëm në shenjë solidariteti ndaj kolegëve të tyre dhe nuk bashkohen me aktin korruptiv nëse ai faktohet. Por të lutem Erion, nëse mund të afrohesh se ndonjë prej mjekëve, po. Në të ardhmen? Po. Atëherë, ne jemi live thjesht për të kuptuar çfarë kërkoni ju sot. Atëherë neve si sindikatës të punojësve të shërbimit shëndetësor kemi dalë me një deklaratë. Tash sot do bëjmë një deklaratë për shtyp. Atëherë, atë deklaratë. Sindikate punojnësëve të shërbimit shëndetësor, përzihet me shqetësim situatat e krijuara nga paragjykimi që i bëhet kolegëve mjek, duke hedhur balt mbi punën vetmohullese dhe të pavlerësuar për dhënien e shëndetit dhe uljen e heqjen e vujtjeve të pacientëve me të cilët ata punojnë. Kjo sindikat distancohet nga çdo lloj veprimi abuziv dhe korruptiv që mund të kryhet në emër të dhënies së shërbimit shëndetësor nga bluzat e bardha. Por nuk mund të lejoj që këta bluza të bardha, të cilët shpëtojnë jetën e njerëzve, pa bërë dallimin, nëse janë të bardhë apo të zinj, të kuq apo blu, të trajtohen njësoj sikurse kriminelët, të cilët marrin këtë jetë të çmuar për secilin nga ne. Sindikata nuk e shef oportune dallimin e një mjeku i cili nuk paraqet rrezikshmëri shoqërore. Bazuar kjo në nenin 228-229 të kodit penal dhe madje e konsideron të shpejtuar veprimin e prokurorisë për masën e sigurisë. Arrest me burg për diskutime të tretëve në për telefona të cilit përmendin emra të ndryshëm pas një prof tjetër. Dhe kur mundësia për të shmangur hetimit, ndikuar në të, apo për të larguar është inekzistente. Ligji parashikon se ndalimi bëhet kur pretendohet se vepra penale është në kryerje sipër. Dhe më pas, arresti me burg kërkohet dhe vendoset nga gjykata kur individi apo punonjësi i arrestuar ka rrezikshmëri shoqërore të lartë. Ka mundësi të manipuloj provat apo rrezikon të largohet hetimit apo drejtësisë.
Mjekët dhe punojësit shëndetësor nuk janë të asnjërs prej këtyre kategorive. Pasi, ata nuk kanë rrezikshmëri të lartë shoqërore, nuk kanë mundësi të ndikojnë apo manipulojnë provat dhe nuk kanë asnjë interes të largohen dhe t'i fshihen drejtësisë, pasi në atë rast do humnin gjithçka që kishin arritur në punë dhe profesion. Për të gjitha arsyet e mësipërme, ndalimet apo arrestimet e këtyre të kryera të mjekëve me show publik dhe mediatik, pas një prov të drejtë për drejtë, janë abuzive në kundërshtim me ligjin dhe shkelje e hapur dhe cënim i integritetit personal dhe profesional të punojësve shëndetësorë. Sindikata jonë, si përfaqësuese legjitime e tyre, kërkon nga organet hetimore, policore, gjyqësore, ndalimin e menjëhershëm të këtyre abuzimeve dhe njëkohësisht garanton të gjithë punonjësit shëndetësor se do të ndjek deri në fund dhe me çdo mënyrë çdo rast abuzimi të kësaj natyre. Ju faleminderit. Kur thoni në çdo mënyrë, do e keni fjalën edhe për organet gjyqësore, pra do të ketë çështje që do të ankimohen në gjykat, apo protesta, kjo formë proteste do të vijojë edhe në të ardhmen? Atëherë, pas këtij organizimi të sotëm, ne do mblidhemi e do shqyrtojmë situatën në vazhdim, në vazhdësi të situatës që do... Pra, si do të sillet, qeveria, ju do të keni, ose organet ligjëratorë, do të jenë edhe masat... Do shikojmë, do poshkazojmë, apo do rrim në këtë situatë, nuk e dim. Do mblidhemi, do diskutojmë me kolegët, me ato të sindikatës, me dyrësit e sindikatës, dhe do vendosim. Ju edhe më herët e keni ngritur këtë çështje, madje keni kërkuar edhe ndryshime ligjore edhe në ngjarje të ngjashme në vitet e shkuara, madje edhe në parlament, ndërkohë që ky fenomen po vijon. Atëherë unë nuk jam ai, domethënë që duhet të shprehem në këtë çast për këtë lloj gjëje. Neve do pas këtij organizimi do mblidhemi një herë, do shqyrtojmë me kolegët e do dalim më vonë edhe me deklarata të tjera. Faleminderit. Po. Erioni, dëgjuam të gjitha pretendimet, janë mjekët që dolën me një deklaratë të përbashkët, por ka një pronësim tjetër. Pra këti spitali që prej 30 vitësh. Nuk dua që t'i heqë asgjë pronësimit që bëri kolegu për parë, por dua të shtoj. Kryeministri para disa vitësh ka thënë që problem në Shqipëri për korrupsionin është sistemi dhe jo individi. Qofse juve ju kujtohet, kryeministri ynë ka thënë që edhe në qofë se ne sjedhim një Gjerman në këto ambjente, me këtë sistem, a i do të korruptohet. Pra, unë jam sot këtu për të protestuar për mënyrën e zgjidhjes problemit. Nuk është zgjidhje arestimi para disa viteve më parë i një profesori ke Nën Tereza, arestimi i profesori tjetër para 4 muesh dhe sfundmi i dy kolegëve tonë. U arestuar ato, u zgjidh problemi, së është bëra zgjë. A vazhdojnë dhe jepët sot bakshish në për spitale? Absolutisht po. Pra duhet që të zgjidhët kjo problem. Dhe zgjidhja është reform e thellë. Jo reform partijake, po reform e mirëfillt shëndetësore. Dhe ajo që ka premtuar kryeministri është autonomia spitalore. Si i vetmi mjet për të zgjidhur këtë problem. Dhe sa shifni ju autonomi spitalore, pikërisht e trauma dhe vendit punës ku ju punoni çdo ditë? Si sa e shifni. Pra, a shkilluar të aplikohet në këtë kuptim? Absolutisht jo. Absolutisht jo, ne presim. Juve gini dëgjuar që fillimisht do të aplikohet në spitalin Memorial Alfier, si program pilot, pasaj do të vazhdoj. Unë të thosha që nuk ka nevoj të pilotohet, bota e njef me koktë, mënyrë zgjidhje, duhet autonomi spitalore, dhe duhet zgjidhje në sistem. Kanë dhe njerëzit bakshish, dhe do të vazhdojnë t'japin. Duhet zgjidhje në sistem. Gjithmonë mos harroni atë që tha kryeministri, problemi është sistemi, jo individi. Faleminderit. Atëherë besoj se është shumë e qartë. Po, Erioni, do të kërkohet nga mjekët. Kërkohet një sjellje e drejtë në raportin se çfarë
Mjekët japin gjithaj kontribut që ata japin dhe në fund nëse ka një akt korruptiv të pritet të flasë drejtësia me formë të prerë dhe më pas të veproj drejtësia dhe jo si kundër është vepruar thonë mjekët në rastin më të fundit me prangim të mjekëve përmes një audio përgjimi në telefon me palë të treta. E kuptoj. Kjo pak e shumë është protesta, ndërkohë që një nga mjekët kryesor që edhe raportoi pak më parë që është pjesë e sindikatës së punonjësve të shëndetësisë tha se do të shikohet reagimi i organeve ligjbatuese dhe mund të ketë pra edhe për shkallëzim nëse nuk do të ketë pra një reflektim nga këto të fundit. Por që do të bëhet e ditur përmes një deklarate përsërit përbashkët. Falenderoj Erion Skëndaj për informacionin që përcollet drejt për drejt dhe intervistat që realizove. Faleminderit juve. Ndoqëm këtë lidhje të drejtë për drejtë, shqetësimin e këtyre mjekëve tek spitali ushtarak kanë dalë me një deklaratë të përbashkët, ndoqët edhe një tjetër qëndrim pas deklaratës së përbashkët, shkojmë në publicitet tani.